Merben Xhaferin, trajnerin e ekipit të Vllaznisë në futsal, duke të mërzitur ka të drejtë, Vllaznia mund nga Tirana në shtëpi me rezultatin 3-5. Profesor, diçka për neshën? Nesha u bë bukur, ekipi e kishte përgatitur mirë neshën, por fitoi Tirana sepse ishte më kujdesshme në repartin defensiv. Dhe si gjithmonë kur unë them në futsal kush gabon më pak fiton. Këtë rast Tirana gaboi më pak dhe fitunën. Ne kaluam me 2 në avantazh, 2 në rekuperuan. Fatësisht e pak me ne, rrëm me shtylla, peti portieri, po Tirana deri diku e meritai fitoren, por sikur edhe ta fitoshim ne nuk ishim duke vjellë gjë. Në fakt ju ushtruhet presion në pjesën e dytë dhe kur pritej avantazhi Vllaznisë u ndeshkohet në momentin më të mirë tuaj dhe pastaj Tirana e shfrytëzoi duke pasur edhe një projekt shumë solide. Kështu është kjo futsalla, Gaci. Nëse ti habitesh për paktën 1 sekondë të lojës, ekipi kundërshtar nuk të falë. Si një ekip si Tirana që ka dalë për 7 të tjerë kampion rresht dhe është kampion në fuqi, ato kishin nërsat me fitu këtu sepse ju nevojiti edhe për me konsolidu vendin e tyre të tretë në renditje dhe u treguan më të kujdesshëm. Përpara kësaj ndeshje, Vllaznia ishte në vendin e dytë pas flamurtarit dhe Tirana treta. Me fitohen e sot me Tirana barazohet kalon. Bashkëndajmë vendin e dytë me Tiranën. Duhet me pa pak golevarazhin se si, sepse Tirana ka me rekuperu 2 ndeshje tjera, kurse ne kemi edhe 1 ndeshje me rekuperu. Duhet parë golevarazhin se pikti kemi tjena. Kemi fituar në Tiranë, ata fituan sot këtu. Por e rëndësishme është faza finale ku 3 ekipet kryesuese, Flamurtari, Vllaznia dhe Tirana do të ndeshen përsëri. Ku luhen ndeshjet e fazës finale? Shpresoj që të bëhet 10 ditën e parë të majit, sepse do të bëhet edhe kupë. E pretendojmë këtë gjë, shpresojmë, sa më shpejt që edhe çunët mos të hupin ritmin. Xhaferi, një shprehje vazhdimisht ju dhe pjesëtarët e skuadrës se ju synoni kupat e Europës. Do të jetë e mundur këtë sezon? Unë gjithmonë kam thënë, objektivet tona nuk janë minimaliste. E vështirë do të jetë, sepse siç e pa Tirana është një ekip shumë i fortë, edhe Flamurtari janë njëjta gjë, por ne na këtu dhe do të luftojmë deri në fund për me arrit këtë objektiv. Masandaj fushët do të tregoj. Suksese, profesor. Faleminderit.